tan 5 minuta u munduam të përmbledhim. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreca, shprehur se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kërkesat në lidhje me vizat dhe se asgjë nuk ka ndryshuar. Duke cilësuar heqjen e vizave në vitin 2010 si një ndër arritjet më të mëdha të Shqipërisë, Soreca u shpreh i bindur se pas këtij propozimi, qeveria shqiptare do të marrë masat e duhura, duke vënë në pa nevojën për të rritur bashkëpunimin me Holandën për këto dy çështje. Kjo do thotë që është shumë e qartë për qeverinë shqiptare për integrimin e Shqipërisë në BE dhe çeljen e negociatave. Pra kemi rregulluar edhe në bazë të kësaj rregullore. Raporti do të kryhet në dhjetor të 2019-s. Që do thotë, në ato moment do të bëhet vlerësimi nëse Shqipëria ka marrë ato masa që janë caktuar një vit më parë. Që do thotë tani për tani, KE do të bëhet vlerësimin në rast se apo kur qeveria të sjellë raportin e saj. Është shumë e rëndësishme për të përmendur diçka tjetër. Qeveria nuk është shprehur se ka një lidhje të gjatë mes emigrimit të palishëm dhe krimit. Prandaj do të nevojiten të dhëna për të vërtetuar këtë lidhje. Asgjë nuk ka ndryshuar deri në këtë moment. Vijnë udhëtimin pa viza në zonën Schengen. Më lejojnë që të them që kemi ftuar qeverinë shqiptare që të rrisë bashkëpunimin me Hollandën për emigracionin e palishëm dhe luftën kundër krimit. Udhëtimi pa viza është një arritje fantastike për Shqipërinë, që do thotë ka patur një progres që për vitin 2010. Ju e dini që kam qenë në krye të këtij procesi dhe jam i sigurt që Shqipëria do të marrë masat e duhura që të ruhet kjo arritje fantastike. Ndërkohë ambasadori italian Alberto Cutillo është shprehur se ky është një vendim i Hollandës edhe jo i Bashkimit Evropian. Për sa i përket hapjes së negociatave, Cutillo shpreh se Shqipëria e meriton hapjen e negociatave. Mekanizmat në bazë të cilave Bashkimi Evropian vendos për heqjen apo jo të vizave është shumë eksakte dhe e detajuar. Është një e drejtë të gjithë anëtarëve që të kërkojnë verifikime. E djeshmja është një kërkesë të vendosur e Parlamentit Holandez dhe do të jetë qeveria ajo që do të bëjë kërkesën në Bashkimin Evropian. Ne dimë që Komisioni Evropian çdo vit bën vlerësime. Ky vlerësim është bërë pak muaj më parë dhe për Shqipërinë janë dhënë rezultate pozitive dhe ne presim që kur të bëhet vlerësimi në fund të vitit të ketë rezultate pozitive. Vendimi i Holandës nuk mendoj se do të ndikojë tek vendet e tjera antare. Shteti italian nuk e sheh këtë problem të rritjes së kriminalitetit për të hequr vizat, ne se kemi parë këtë problem. Për sa i përket hapjes së negociatave, për ne Shqipëria e meriton hapjen e negociatave, por politika duhet të punojë për çuarjen përpara të reformave. Nëse e gjithë klasa politike do të bashkëpunonte, reforma do të bëheshin më shpejt dhe kjo është ftesa ime. Kontribuoni për të mirën e vendit. Dhoma e përfaqësuesve në Holland miratoi të martën me shumicë votash 92 nga 150, një propozim të paraqitur nga 5 forca politike. Tre prej të cilave pjesë e koalicionit në pushtet, sipas të cilit qeveria e këtij vendi do të duhet të kërkojë Komisionit Evropian të pezulloj mekanizmin e regjimit pa viza.